Kushdo që do ta themeloj qeverinë, duhet që t'i ndryshoj fjalët që i ka pas gjatë fushatës zgjedhore, pra nuk kam vijat kuqe, nuk mund të ketë si brenda faktorit shqiptar, ashtu edhe në bashkëpunim me pakicat. Prandaj konsideroj që na pret një periudhë shumë e vështirë e dialogimeve, e harmonizimeve, e kompromiseve. Asnjë skenar nuk është i përjashtuar, as shkuara në zgjedhje të reja, sepse duke pas parasysh kokëforcinë e liderëve politik të Kosovës nuk është pra e pamundshme që edhe kjo të ndodhë. Ekziston gjithmonë skenari i marrjes së 3 deputetëve të listë të nismës dhe të krijimit të një qeverie e cila do të ishte me numra minimal, natyrisht duke përfshirë edhe pakicat, 20 deputet të pakicave, por kjo qeveri do të haste në probleme të mëdha, veçanërisht në sfidat si zgjedhja e presidentit apo edhe bashkëpunimi me bashkinë ndërkombëtare dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata shohin si mon opsionin që me bën një qeveri të pakicës LVV-ja, opsion mbetet peshkimi i deputetëve të opozitës në rast se nuk do të ketë deputet le të themi të mazhorancës për me i kriju numrat, dhe në ndë varet se kur t'ja do me bën një qeveri le të themi minimale që deri në zgjedhje lokale me shku dhe me prish, pastaj mi bë zgjedhje të lokale dhe qendrore për me kallëzu që është prap mundet me rrit votën ose me humb, dhe një farë forme apo dëshiron me bën një qeveri stabile që me njënën për këtyre partive të mëdha siç është PDK-ja apo LDK-ja, deri tash sa kompane për brenda lëvizjes dhe vendosje më e pranueshme është Lidhja Demokratike me bë koalicion. Deri në kaluamën kemi menduar që PDK-ja ka qenë më afër pas takimit me membrit Krasniqit me Albin Kurtin për me shku ma shpejt zgjedhje, po si duket pas zgjedhjeve ka ndryshuar lojrat dhe Simon Lëvizja vetë vendosi i ka bë bllok PDK-s dhe AK-s për ta më të afërm le të themi Lidhja Demokratike eventualisht nisma nëse i vijnë 2-3 vota për me bë atë qeverinë e pakicës. Aktualisht nuk ka asnjë indikacion që një gjë e tillë do të ndodhë, pra janë të njohura këto qasjet kokëforta edhe qasjet ku maksimalizohen kërkesat nga gjitha partitë, pra nuk mund t'i kemi 3 kryeministra, nuk mund t'i kemi 3 president, edhe për këtë arsye dikush do duhet që të bëj kompromis, mirë po me këto qasje deri në momentin e fundit nuk do të ketë qartësi.